Qëndruan për rreth 4 orë në trafik për të qenë në vendin e shenjtë të Laçit. Policia e pati të pamundur të menaxhojë fluksin e besimtarve, të cilët ju drejtuan kishës së Shenandout. Radha e mjeteve niste nga autostrada deri te kisha. 7 pa inçerek nga Tirana. Po? Dhe ora është 10 tash. Ku jeni nisur për shkollë? Te kisha Laçit. Lart. Trafiku fillohet që nga Tirana deri këtu, valla, me ta thënë drejtën. Kjo situatë u krijua dhe si shkak i ripunimeve të banesave nga tërmeti. Për të gjetur ngrohtësi shpirtërore, duke drejtuar lutjet e tyre për qetësi, shëndet, shumë prej tyre kaluan natën pranë kishës. Është vend i shenjtë. Vim vit për vit nga Greqia, nga Athina këtu. Çfarë si fëmijë? Kam fëmijë atë, autizëm. Ka bërë shumë rregullina kjo kishë, se kjo njihet gjithë botën. Komplet, gjithë botën. Vin nga Zvin, nga Aneman, dhe edhe Tujvin. Për 13 marta, kisha katolike e Shën Antonit të Padovas dhe shpela Shën Vlashit kthehen në vende peligrinazhi të gjitha besimeve.